Kjo dëshirë e parë për të bërë aktor u kthye më pas në një ëndër e cila po shkonte drejt realizimit kur Ermesi nisi studimet në Akademinë e Arteve. Nga një fshat i vogël ku jeta ndërthure mes punëve të përditshme dhe dëshirës për të bërë dikush, ai u zhvendos në kryeqytet. Por me sa duket, atje në shkollën e mesme kishte lënë në mes një projekt i cili do të vazhdojë edhe gjatë kohës së qëndrimit në kryeqytet. Dhe këtu nuk po flasim për një projekt të çfarëdoshëm, por për ato të mashtrimit të madh që më pas bëri bujë në të gjithë vendin. Sidoqoftë, në fshat apo në Tiranë, objektivat ishin të njëjta, edhe pse me forma disi të jashtëligjshme. Por para se t'ju tregoj me detaje se si nisi mashtrimi, kush u përfshi dhe kush e pësoi më rënd, le të kuptojmë pak pse e kurdisi me kaq detaje këtë zinxhir mashtrimi të institucioneve arsimore. Është hobi i tij, kaq. Të luaj. Të luaj. Ai do të di që nga një fshat i thellë i Korçës, luan me ministre, luan me drejtor edhe shikon shkallën e nivelit. Ku është ky me shkallën e nivelit ignorant që është poshtë në bazë, ku nuk njohin teknologjinë moderne, të cilën e ka përdorur ky para se të vinte në Tiranë. Niveli i IT-s është shumë i lartë te ky njeri, një emër buri ai edhe kam pritur si shpëtimtar. Këtu avokati ka të drejtë. Një i ri nga provinca që vën në loj sistemin nuk mund të konsiderohet as pak si më i keqi të këqinjve. Por më tepër që nuk ka përfituar asnjë lek nga mashtrimi që ka kryer nën emrin e mbesës imagjinare të kryeministrit Rama. Që Ermesi ishte një i ri me shumë ëndra dhe dëshira, mjafton të hedhim një sy në profilin e tij në Instagram. Aty shohim se kemi të bëjmë me një person të ndjeshëm, me pasione dhe me sa duket edhe me shumë njohje, pa harruar edhe dellin e tij letrar që e shpalos her pas here. Por tani le të shohim pak detajet e projektit imagjinar nga i cili u mashtruan të gjithë pa përjashtim. Çdo gjë nisi nga ky email që Klea Rama i dërgoi më datë 15 shtator 2023 ish zëvendës ministres Nina Guga. Kërkojmë që maturantët e të gjithë shkollave të arsimit publik shqiptar të plotësojnë dokumentin për shprehje interesi në projektin Let's Talk Together About US 2024. Projekti synon informimin për studime në Shtetet e Bashkuara, mbështetur nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Tani kërkojmë lejen tuaj për të nisur bisedimet me zyrat vendore arsimore dhe më pas me titullarët e shkollave. Shpresoj të kemi një përgjigje sa më të shpejt pozitive, pasi janë pak e vonuar me procedurat. Klea imagjinare e kishte me nxitim. Projekti ishte serioz dhe duhej miratuar. Në kushte normale, Ministria e Arsimit do të bënte verifikimet e rastit. Por kur bëhej fjalë për mbesën e shefit, gjërat duheshin bërë me një të rënd të lapsit. Sidoqoftë, për të evituar çdo lloj hezitimi të zëvendës ministres, një ditë para dërgimit të emailit, Ermesi, duke u hequr si Klea, e kishte kontaktuar atë privatisht në WhatsApp. Sipas deklarimit që zonja Guga ka dhënë në prokurori, Ermesi, përveç se i kishte folur për projektin, i kishte dërguar edhe një foto të vetes. Jo të vetes, të vetes, bashkë me kryeministrin Rama. E gjitha fake. Dhe për të qenë i sigurt se zëvendës ministra nuk do të bënte ndonjë verifikim të fotos, Ermesi ja dërgoi asaj duke përdorur opsionin View Once. Në këtë mënyrë, zonja Guga do ta kishte të vështirë që ta ruante. Sidoqoftë, efekti ishte i menjëhershëm, saqë 3 ditë pas këtyre komunikimeve, projekti do të miratohej dhe do t'i delegohej për zbatim Drejtorisë së Përgjithshme të Arsimit, e cila ju dërgoi shkres një numër të madh zyrash vendore arsimore që më pas përfundoi në disa shkolla të mesme të vendit, duke i urdhëruar që të koordinohen me Klea Ramën për informimin e maturantëve. E theksojmë, asnjë verifikim në faqet zyrtare të Departamentit të Rinisë dhe Zhvillimit të Komunitetit në New York, asnjë konfirmim nga ambasada amerikane për vërtetësinë e projektit, asnjë kërkesë për vënje në dispozicion të një mjeti identifikimi të këtij personi që premtonte Amerikën për maturantët. Rëndësi kishte që në komunikime ishte prezantuar si mbesa e kryeministrit dhe kaq ka mjaftuar që Ministria e Arsimit të vijej në dispozicion të një mashtruesi.